Deci nu kam të lash të qyshe, nuk kam të lash të qyshe thu ti, po ti eshe një femër si objekt. Adem, jo, sa ashtu e thati ju të ty. Bëj kjo. Kastrioti tha që unë, kur rri me një femër, mu më shko menja direkt në vend tjetër, nuk mund ta shoh si shoqe. Ku, hajde bre, se ju i keni këto vendet sekrete, në strofë kullat e turi. Kush ju? Fash, zotin, ku e shef? Kush ju? Kush ju? Veç pa, kush ju? Kush ju? Aji, që ka thënë? Niku, ha? Sa mes një javë. Pse? Unë për mendimin tem nuk kam shoqe. Si çish tha ky? Për shembull, moj menet me ty, formë për gjithçka. Edhe nuk kum shkani menja më larg. Kush nuk kujna? A shoqe kur ti thu një femës del me tom me bon shopping, del me tom me pikë kafe. Po, ju mos e thon me bon shopping. Çish? Si gjë fjala po. Për shembull deri sot, nuk kum besoj që një djalë një vajzë mund me bon shokun, por derisa me Nikin, rri me një shtëpi. Ha buk me një shtëpi edhe Nikit edhe mos nda ka shku mendja në herë për me pas të shka ma. Jo, po të nuk existon. Unë atër jam bindë që ka shuk shuk që atë. Po, ju thoni nuk existon. E pse nuk existon ka? Se pse ti... Po dhe ti për vete ki ka bindë atë mendin. Oke, është mendimi jo. Nëse, unë e përdojmë për gjithë si nuk... Unë e për vete... Ti bardhja ke shoqe? Po shoqe ime, do e pastrojmë toaletina. Ha? Hajde, shoqe. Je gati. O mërgim, qështë e thire? Shoqe, ma. Ani, okej. A je tash në regull? Jo, nuk jam fort në regull, se... Si në regull? Pa është një debat edhe... Nuk jam në regull, se kur dal nga këtu, ndoshta mund ta marrë për... Ha? Kur dal nga këtu, mund ta marrë pjesë tjetër, ndoshta. Po fu? Nuk jam në regull. Do mu përfshi tash edhe ti në debat. Hajde, filloj ma njerë. Pa tjetër, pëse qa ka, mës përfshim, hajde. Po mirë dhe... Po pra është problemi. Po ta shukri. Pra doli, ajo që ta shukri. Po ta shukri. Ani unë. Hajde. Anë thire. Po pa tjetër, për zotën. Se si pranoni gjëra të gjerë. Që që tash pupi... Me qënë që ma bëri ftesën për debat, për të përfshim dhe njërë në debat. Hajde, për ju në kush do të më rrjasë. Pse ta rësjetohem nga ty? Oke, nga ke shoqe ti? Jo, si është tema, jo arsye ti. Po për qatë do të me ditash? Do të me rrasën të dhe ti? Antire. Po thira, hajde, tregoja, juve. Tregoja. A ke shoqe ti? Unë kam shoqe. Oke, a të ka shku me jenë njërë prato shoqe për diqka më shumë? Ja. Unë për vetë së një shë, unë së në bëjë shoqe. Së mundër, unë i thash, një shqip ke femër, së në pjetë seksi. Kjo është shoqe, kjo është tjetër gjo. Dhe kanë dy gjyrat të ndryshme. Po? Dhe në qofë se unë e konsideroj shoqe dhe maj për shoqe. Diri në pike në funit. Por ama, nga shoqeria, nga shoqeria, të lutë e mëndja ati dhe gjo se si të shkojtë, se unë nuk e disë që ka mëndje Elhamja. Nga shoqeria mund të lindi diqka. Por, në qofë se lind, deklarohet një pëlqim. Ama, pëlqimin që se trashet më shumë, mund shkojt drejt një grade ku aty e ka mendimin si që thut ti. Dhe në që se e deklaron është më mirë, në që se nuk e deklaron e vuan. Mirë më vlaj, atë tha mune ta shpjegoj shkur të shqip, kam qenë dyer lidhje. Dyer lidhje më ku në une aje që s'kun pos qef, që femre e me pos shok. Që ta kalzoj arsujem pse? Një se përta të gjemë. Ko pun gjelozije kjo të bëjë, s'ko pun gjelozije të bëjë kjo. Në moment që une kam një femre, dhe e thot une kam ket shok edhe del me ket, ku e di une se qa me ndonë aj, si qysheshe aj? Po, e ty t'intereson se si e shef aj, apo t'intereson se qa me një ka femra jote? Po jo mo! Jo se ke qo se e një femrë tate, mes 50 burrave dhe e lena ty se e di se kush është ajo? Ti s'ke pun me mendimin e tjetrit? Normal, po une ku e di se qfarë qysh vepron aj ndaj teje? Qo se ti s'donë, po ki munohet me t'bo t'ishka. Trego vetën e vetë. Në qofë se thu ti e kam shokune, ki në qofë se ta qetë krajnja kështu. Trego vetën e vetë. Ti thu... Je hancobën si ashtë krajnë. Jo, so punët që je hancobën, po s'u në pëlqenë mu mërë. Më falë, mërgim, ti blokon të drejten e liris.